5 pacient nuk kanë mundur të fitojnë betejën me koronavirusin duke rënduar mëtej bilancin e viktimave në vendin ton. Ministria e Shëndetësisë sqaron se 2 prej pacientëve nuk vuanin nga sëmundi shoqëruese. 24 orët e fundit kanë humbur jetën. Një 46 vjeçar nga Gjirokastra, pa sëmundje të tjera. Një 48 vjeçare nga Tirana, pa sëmundje të tjera. Një 70 vjeçar nga Durrësi, me sëmundje bashkë shoqëruese. Një 81 vjeçar dhe një 84 vjeçar, të dy nga Tirana, me sëmundje bashkë shoqëruese. Testimet e kryera orët e fundit kanë evidentuar numrin më të lartë të prekurve të rinj që prej fillimit të pandemisë. 140 persona kanë rezultuar pozitiv. Gjatë 24 orëve të fundit janë testuar 603 qytetarë, 72 raste në Tiranë, 14 në Kavaj, 12 në Fier, 10 në Kamës, 6 në Kukës, nga 4 raste në Kruj, Kurbin dhe Mirdit, nga 2 raste në Shkodër, Korçë, Elbasan, Tepelen dhe Burqis, nga 1 rast në Durrës, Lezh, Lushnje dhe Vlorë. 101 qytetarë janë shëruar, por situata në 2 spitalet COVID vazhdon të jetë rënduar. Aktualisht në spitalin infektiv dhe Shevqin Droqi po trajtohen 124 pacientë të konfirmuar pozitiv me COVID-19. 18 pacientë janë në terapi intensive dhe 4 prej të cilëve janë të intubuar. 6676 persona janë aktiv me COVID-19 në vendin tonë, ndërsa autoritetet përsërisin thirrjen për respektimin e masave që parandalojnë përhapjen e virusit.